Jam në studio pra me të ftuarit, është Petri Bozo, mirë se erdhe në studio me mua. Mirë se gjeta Gerta. Alekse Ira, mirë se erdhe në studio me mua. Ermal Peçi gjithashtu. Përshëndetje Gerta. Dhe Avni Qahili, mirë se erdhe në studio me mua. Përshëndetje, faleminderit. Ka ardhur nga Shkupi Avni apo? Nga Shkupi, po. E pra. Po. Jo, thashë kujto se jeton në Tiranë. Nga Shkupi vetëm për pasdite. Po pra, ekskluzivisht, ekskluzivisht. Okej. Okay. Mirë, emocionet që keni përjetuar pas spektaklit, a ishin ato pritshmëritë prej edhe Bedri, më të thush, po. Petri. Se më ngatrojnë shpesh, Petri dhe Bedri vëm një PB, edhe del Petri Bozo. Një pritshmëritë ishin absolute, edhe e pari falenderoj Zotin që se na shbër si ku kam qefti ulqini, një vit nga bishi, një vit nuk nga bishi. E pra, pa. Unë kam qëlluar atë vit që ka rënë shim në gjyma. Kur fitoj, vjet apo para 2 vjetës, kur fitoj... Ka qënë kapitale. Kapital tia. Po, kapital tia, po. E ishte para 3 vjetës, e. Mirë, jo... Këtë vit në bajti koha. Eventi eci mirë, me përjashtim të faktit që në ditët që po bënim eventin, kishte një raport këshu të shfazim politik me dispartive shqiptare atje, po kjo nuk nikoj fare absolutisht të imazhi dhe luku i asaj që ne realizum edhe që i kishim premtuar ulqinit dhe vazhdojmë t'ja bëjmë që këtu e 7 vjetë, resht, do me thëmë. Më surprizoj i gjith raporti i pjesmarzme edhe dëshira për qenë pjesë e festivalit. Kështu që me Ermalin në krye edhe pjesën e backstage-it mbrapa, Alden e Frenkin edhe gjithë të tjerët, mendoj që pati një event me ritëm të kënaqshëm edhe e krye me sukses. Është një nga festivalet ku të gjithë artistët marrin pjesë me qef. Po. Nuk ka fare hapërmbetje apo jo? E di pse. Sepse është klima. Jo klima e ulqinit, klima që kërëjnë me. Së është kryuar një energi fantastikë. Edhe një korrigjim me tekstin asaj gazetares, nuk ka lidhje fare në çmimet e muzikës në festival, që ta ketë parasysh dhe vajza, se kjo është festival që i dedikohet totalisht pjesës së gjykimit video. Po. Pra nuk merimi me klasifikimin muzikor. Muzika është një kolon zanore, që i ngjitet si që bën Ennio Morricone muzikën për filmin, po themi, Qera në Volta in Amerika ose etjerë, pra muzika këtu është lajtmotivi mbi cilin kryohet kjo video. Ajo që vlerësohet është videoklipi. Gjithë komponentet e video, sepse ka qenë një gjykim shumë i hershëm më përpara, ku kompozitorët duke mos e kuptuar fenomenin e festivalit klipit, thoshin, mu në kisha bërë muzikë mirë. I thash, jo vla, muzika jote, ose muzika e mirë, ose muzika e keqe, nuk ndikon fare në raportin e gjykimit klipet. Ka të drejtë, Petri, se në fakt, kjo edicion ka pasur një pasurim të jashtëzakonshëm edhe tek faqet zyrtare festivalit, por edhe në mediumet sociale të ekranit tonë, dhe audienca e re gjithmonë e lidh çmimin e madh apo të parin apo të tjera me artistin. Ndërkohë që festivali në 21 vite historie dhe brendi jashtëzakonshëm ka vlerësuar videoklipin. Ne pam për shembull të gartë jashtëzakonshme për Luiz Ellin, për çmimin e publikut, netet e klipit shqiptar ka pasur një bum të jashtëzakonshëm votimesh, por kjo nuk e lidhet drejt për drejt me çmimin e videoklipit. Pra simpatia personale ndaj artistit nuk justifikon pjesëmarrjen e Luizit apo të artistëve të tjerë me videoklipin. Oh. Është një juri profesioniste që më pas vlerëson edhe videoklipin më të mirë në të gjitha komponentet. Për shembull Luizi kishte një aktivizim të jashtëzakonshëm, bravo i qoftë, është me fat që ka një numër të jashtëzakonshëm fansash dhe mbështetësish. Në këtë aspekt, Petri dha fuqi website-it, netet e klipit shqiptar. Aty voton publiku, ndoshta edhe për lidhjen personale. Edhe është një votim krejt i lirë. Gjithë shumet e tjera pastaj kanë të bëjë me fablën, Aleksi mori vezire, mori fablën, kanë elemente të rëndësishme dhe esenciale. Por është një shpjegim i qartë, sidomos për të rinjt në kohën digjitale, që lidhin festivalin vetëm me artistin. Në këtë rast lidhet me klipin. Po, e sqaruam. Aleks, besoj u vlerësove me çmimin e fabulës më të mirë? Dhe është hera e parë që merë pjesë në një gardë të tjilë, apo jo? Është hera e parë... Në të lojë zhanëri, të ndërë. është hera e parë që merë pjesë... Si garus. Si garus, po prapë. Sëpse në faktë... Sëpse të eventet tonë ka qenë prezente. Po, kam qenë gjithmonë prezente. Dhe doja të shtoj, Amadi, që pikërisht e kjo këngë... Petri edhe Alda kanë qenë ata ku mbarët e parë, sidomos Alda, sepse Alda ka qenë një nga personat e parë që unë ja tregova këngën kur e kisha regjistruar, dhe gjëja e parë që më tha ishte, bëj një klip të mirë. Dhe
Tentova, do me thënë, me aqë sa mundaj që ti bëja një klip të mirë, dhe me thënë të drejten, ja kam quar këngën thjesht nga qefi që shiko Alda, me jep me ndimin tënë, do me thënë, për klipin, dhe pasta e gjitha vetën të nominuar. Dhe në fund fituas. Dhe në fund fituas. Për fabulën, po. Dhe me kërë ishe në garë, Alex? Kush ishin të nominuarit? Jo, kanë qenë shumë, gjithë produksionet kanë qenë 51 produksione. Po. Pastaj për fabulën nuk e për fabulën nuk e mbaj mend. Po. Se sa këtë vit po ka pasur edhe lançime gjatë transmetimit drejt për drejt, por edhe dhënie të drejt për drejta për artistin për shkak të ritmit televiziv. Për shembull mua më kritikuan shumë Bën Oti Geta Gexhari për ujtë ftohtë. Për faktin sepse tëftuarit dhe triumfusit nuk menin shumë kohë televizive, sepse në fakt spektaklja i e di është baba i produksionit tre orë në i transmitim të drejt për drejt nga Ulqini ishin të edhshme dhe ne donim që të mos kishim për sëritja po falenderime, falenderime. Gjithë teoria, Gerta, në fund është a i që shef nga televizorit, kur të shef orën, ka fillu në orën, të jetë e gjysë, dhe shëf një mëjtë e gjysë të të kuriku. Në momenti që ka arritur dhe këto konkluzion, dhe thot që ti ka qenë asë me rritëm me gjitha aspektet. Dhe sa artist morën pjesë? 52-të? 51 produksione, po jo, jo të gjithë përfajsusit e... Jo, këto që ishi në garë, flasin të fuaj. Po pra, po se vinë, po ti, unë artist quaj edhe regjizorin e një videoklipi, unë artist quaj edhe montazhirin e një videoklipi, unë artist quaj edhe operatorin e një videoklipi. Pra, në kategorit të ndryshme, jo vedhëm këngtarët, këngtarët janë një nga elementet e nominuar për interpretimin. Ishin pothuajse përfaqësuesit e gjithë studioj që ishin prezent në festival. U duhet më të forta dhe më të fuqishme, duhet teksuar, ne flasim, ja, avniu me zje kemi dhe na vjen nga Maqedonia e Veriut, po ishim një transmitim maraton, Petri, në televizionet publike, që ka përfshinte dhe audiencën, që ka pasaj nësori dhe dashurin artistve nga Argent Gjigja, nga Maqedonia e Veriut, Adelina, nga Marizik ishim grupin, pasaj avniu që është dashurin më vetë. Po, avni. Faleminderit, Ermal, faleminderit. Arsyeja që unë erdha nga Shkupi ishtë pikrisht festivali, kjo festivali klipit shqiptar, i cili si vjetë shënoj edicione 21, pra është një maraton e madhe, që nga filimet mendoj që kam fillu bashkëpunimin me Petrin, dhe arsyeja tjetër është sepse Deli Arti, netët e klipit shqiptar, asnjëherë nuk kanë qenë festivale lokale, që kanë përfshi miqt nga Shqipëria, Tirana, apo rrethet, por ka plotësisht e meriton epitetin festival në barë kombëtar, bile-bile do të thoja edhe balkanik, sepse viteve të fundit po marim pjesë edhe artist tjerë jo shqiptar nga rajoni, ku kanë performuar edhe artist tjerë që kanë prezentuar shtetet e rajonit në festivalin Europian, sigurisht, kështu që unë jam mësi i lumtur, sepse kemi të bëj me një maraton, Petri Bozo nuk është prej atyre që bëj një spektakel dhe zhduket, por a i në kontinuitet vazhdon të punoj dhe sot në kohën e digitalizimit e kemi shumë alet, sepse komunikimi është përmes rjetëve sociale, përmes rjetit YouTube, deri sa dikur më parë me Petrin dhe Aldën. I qonim kasetat avniut në Shkup me korier, me taksi, që të transmiton dhe shumë televizionin me autobus me njerës, po njëjtë dhe artistët nga Maqedonia dhe Kosova. Kasetat kalonin me transport... Me rrugë. Automobilistikë. Lusnim edhe dikën autobus, e dërgon të Filani, apo e dërgon të kjo tjetëri. Ndërsa sot është më ndryshe, kështu që unë jam krenar dhe me plot dëshirë kam ardhur sot pikrish për Petrin dhe për këtë festival, respekt e sigurisht edhe për ju, por që kemi të bëj me një spektakel të cilit është i vetëm, por të cilit ja ka zili edhe rajoni, sepse një festival të këtil nuk e kemi edhe në Balkan. Petri, cili është sekreti i rezistencës tënde kaq fuqishëm ende? Psikopatiku. Vetëm psikopatiku. Ska arsye tjetër. Se po t'jem normal, s'du t'a kështë bo. Edhe më thonë njerëzit, a koma vazhdonti? Po që atë bëjo? Unë këtë ditë bëjo. Ja, edhe po vazhdonë, ruan të njëti nivel, jo vetëm kaq, por dhe je in. Je dhe in, do me thënë, nuk është... Edhe pse u bën, sa vite u bën, 20? 21 ishte. Nga netët e klipit, 21. 21 netët, 26 Miss Shqipëria dhe 21 Globi. Këto të tre
patenta, pastaj. Okay. Filloj me karrierën time, shtoj edhe 10 tjera. Petri dhe Alda ndoshta nuk kanë qef të flasin për vete me të drejtë, po në fakti e the që është vetëm një festival që energjia është aq e mirë. Në dukje. Po. Un kam qenë këto 2 vite. Se mbrapa, ato mbrapa do na i thuash ti tani. Un kam 2 edicione sa për 20 sepse energjia e familjes Zeliart është e jashtëzakonshme dhe edhe në këtë festival njerëzit duan të vinë patjetër në Ulqin për të fituar çmimin e madh. Domethënë presionin që ka Petri, Alda, Frenki, po edhe unë si host, që njerëzit atakojnë që jam i brendshëm për të marrë çmimin e madh është i pashmangshëm. Ama diplomacia, korrektësia dhe profesionalizmi i gjithë skuadrës për të thënë që eja në festival, si dhe videoklipin, do të kaloj në fazat përzjese të juris, do të kaloj në website nëse publiku të do, dhe në fund mund të fitosh nëse gjithë skuadrat dakordsohet. Dhe... Geta Gixhari edhe këtë vit të gjithë donin të merrin çmimin e madh. Kështu që nuk e di nëse është vetëm tipike e edhe klipit, po besoj është një klip me gjithë për të qenë number one, edhe pse u mendoj se në fund pse thotë, po gjithë shqiptarët duhet të bëhen u, isha dhe drejtora. Që në këtë kontekst mendoj që kjo mania për ta pasur edhe një triumf të edhe klipit shqiptar është e pashmangshme. Sidoqoftë, do të ndërvi. Gjithë donin çmimin e parë. Po. Kjo është shumë e mirë, deri në momentin kur fillon spektakli dhe kur fillojnë nominimet. Pikrisht aty ndalen apetitet e gjithë artistëve, sepse është gjë që shifet. Po. Edhe kur ndahet çmimi i parë, unë mendoj që është heshtja totale, vetëm ka urime, askush nuk hidhrohet dhe nuk thotë që unë e kisha më të mirë, sepse vërtet kemi të bëjmë me të gjitha nominimet, me fotografi, me kamerë, montazh, grafika, pastë grafika, të gjitha, edhe çdo kush para të vërtetës bindet dhe hesht. Jo, po kjo është edhe sekreti pra dhe ndoshta ajo gjëja që është ndryshe nga të tjerët që artistët sërish marrin pjesë vitin tjetër, domethënë asnjëherë nuk ngelen të pakënaqur, e duan çmimin e madh, por nuk mërziten me Juve. Jo, di pse shive. Domethënë nuk rebelohen ndaj jush. Ja, ta them troç fare se njerëzit i duni çik gjëra troç, unë jam i drejtë për drejt. Meqense ne nuk merrim me pjesën e raportit muzikor dhe këngëtar, pjesa që absorbon nivelin e çmimit që janë kryesisht profesionistë, ata që janë mbrapa kamera, pra regjisor, montazhier, grafist etj. E pranojnë logjikën e një verdikti të një antar jurie super profesionist. Se ti imagjino që në ky festival është themeluar nga padrinot e kinemas. Pra, antar dhe juris festivalit parë se Avniu i mban mend ka qenë kujtim Çashku, Muharrem Fejzo, Samir Kumbaro, Tan Minaroli Shkret, Gjer Gjuvani, etj. Tamam padrinot, po, padrinot e filmit. Po. Tashti, quç, as njëri që kryon videoklip, kur i del për pare një personaj i tilë dhe i thot në sy, që, dhe i gjykon, që kjo kamera është vendosur keq, kjo këndi nuk është i mirë, kjo regjia mund të korrigjoj edhe në këto detaj, etj. Sigurisht që do mësoj, edhe do dëgjoj. Dhe prandaj është ngritur festivali deri në këtë pikë sa po flasim sot, sepse është krijuar një status quo gjykimi. Ndryshe ndonë festivalet e këngës, në festivalet e këngës fillon dhe futet sherri midis këngëtarit, kompozitorit dhe njëri dhe tjetër. Se këtu, te ne këngëtari nuk gjykohet për vokal, si gjykohet në i festival këngë. Këtu këngëtari gjykohet si aktor, sa i aftë është luaj, si rol në klipin e vetë, jo si vokal. Me kompozitorët, është e qartë, po, me kompozitorët nuk merremi fare, se nuk futen fare në si proces gjykus, kështu që kjo e ka shpëtuar në një farë mënyrë edhe këtë, si të themi, që nuk ka atër ngelje, ose nuk ka asnjëherë s'ka një klim që dikush i ngele teatri fillon në ato... E shojnë si fest, më shumë, e shojnë si moment ceremonie, festive për të gëzuar, por Ermal, ti pendo një lot hidhërimi, se lot gëzimi ma do mendja se edhe mund të kesh parë, do më thënë të gjithë të që mund. Kam, kishe ca lot hidhërimi. Po ndo një lot hidhërimi, pe? Ishte një jashtë festivalit, kishe arë si i ftuar, do më për i vetë ftuar, po u i dhërua se u bë shumë zhurmë në hotel nga festa, edhe aty patim të pam ca qarje. Së të ishi qarje që mund vini edhe nga gëzimi dhe nga i dhërimi. Pa mirë, do vje viti tjetër, Petri, do vje viti tjetër do konkuroj, edhe. Pa pra. Ermal, e dua dhe një përgjigje nga ty? Ja, ma mund të... Ma mund të adhuash hapur, pëse shetë Petrin? Se këtë më shetë mua, unë së mëngele të atë e farë. Unë nuk e kam të ta shoha, po mos të shoha Petrin, po unë qarë do mbaj mënd nga kjo edicion, me që pashe dhe titrat aty mos gabojmë, do mbaj mënd në mënyrë të jazakonshme faktin që emrat mëjnë të momentit, erdhen nga Tirana në Ulqin, përcollëm energji fantastike për gjithë audiencën e 4 shteteve për rreth, dhe që
pa mbaruar edicionin 21, njerëzit projektonin në mendje edicionin e 22, që do ta ndajnë po prap bashkë. Kështu që kjo është fitore më e madhe në kohën kur thonë që YouTube-i do ta shkatërrojë festivalin, festivali i videoklipit në 21 vite është mbi YouTube dhe mbi mediat sociale. Alex, ky çmim i parë që morë, pra si garues, të bën dhe të nxit për të marr pjesë sërish? Ju është nxitur pa çmimin. Jo, unë me thënë të drejtën, gjithmonë kam qenë pranë Deliardit, kështu që si me videoklip, si pa videoklip, unë kam përshtypjen që do vazhdoj të bashkëpunoj, po ky ishte një projekt shumë i dashur edhe shumë personal për mua që pati fatin të futej në konkurrim. Dhe goditë më një herë në shenjë, pra direkt me çmimin. Jo, jemi kishim disa gjëra, për shembull dedikimi që bëri për njerëzit që vuanin nga depresioni, Arda e Castros me djalin, ishte artisti më i vjetër në moshë që fitoi çmimin me TV Gjera. Kishte dalin e ngjëgjonit pas fatkesisë që kaloi me motrën në çmimin e karrierës. Në elementin njerëzor dhe të mesazheve, festivali bëri shumë dobë. Jashtëzakonshëm. Dhe ato gjitha mesazhet. Na si të ndihmova, jemi në rregull tani. Ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua. Po, ishte dashur, kjo ishte pasdita për sot. Po tani do të duhemi sërish nesër, a do vini prap? Ka mundsi të vini prap? Ju lutem. Hajde në fjalë. Unë do iki tani, duhet të shkoj. Jo, të lutem. Janë mësuar të gjithë. Tu është bërë rrugë që të lutem të ikin pa u dhënë ulejen fare, kështu që mund të ikesh dhe mund të largohesh. Mirupafshim, do të shihemi sërish nesër në transmetim të drejtë për drejtë tek pasdita ime. Ç'të bëj unë që të ftuarit duan të rrinë sa më shumë këtu. Nuk të vizitojmë.